Qeveria shqiptare i ka ide të qarta për zhvillimin e turizmit gjatë sezonit të ardhshëm. Nga panajiri i Londrës, një nga më të rëndësishmit në botë, Shqipëria prezantoi objektivat për turizmin në 2018. Qeveria shqiptare ka ide të qarta për zhvillimin e turizmit gjatë sezonit të ardhshëm 2018. Nga panajiri i Londrës, një nga më të rëndësishmit në botë, Shqipëria prezantoi objektivat për turizmin për vitin e ardhshëm. Për ministrin Blendi Klosi, politikat në Shqipëri kanë nevojë për përmirësime, por ai thotë se qeveria ka strategji konkrete për prezantimin e ofertave turistike të Shqipërisë madje për të parë edhe me një paketë të re. Objektivi jonë i rëndësishëm është ofrimi i të gjithë këtyre investitorëve të mundshëm strategjik në turizmin shqiptar, ofrimin e paketës së re fiskale e cila ndihmon dhe mbështet shumë investimet e turizmit elitar në Shqipëri. Hotelet me 4 dhe 5 syje do të marrin lehtësirat fiskale më të mira në rajon dhe këtë duam t'ja prezantojmë të gjithë operatorëve të interesuar gjatë ditëve të panajirit. Paketa e fiskale do të ofrojë taks zero për investitorët e huaj që do të investojnë në turizmin elitar në Shqipëri. Bëhet fjalë për hotelet me 4 dhe 5 yje.